Të nderuar shikues, në Ditarin e orës 13 do të ndiqni. Prokurori antimafias italiane vjen në Shqipëri. Federico Cafiero De Raho tha se bandat shqiptare të drogës i sjellin fitimet dhe pastrojnë parat në Shqipëri. Godisni krimin duke gjurmuar parat është porosia e tij. Bujar Sheshi pa ditë në prokurori autoritetin e dosjeve për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentacioni. Reagon kreu i institucionit, Genta Sula, verifikimi është i saktë. Pas kavajës në Shkodër, kreu i Partisë Demokratike bën thirrje për bashkim në protestën e 16 shkurtit, t'japim fund rënimit ekonomik, deklaroi Lulzim Basha. Zonja dhe zotëri, mirë se vini në Ditarin e orës 13, por i takohemi këtu në ekranin e A2-sien drejt për drejt. Në minutat në vijim, gjithashtu do të ndiqni. Taksa ndaj produkteve serbe po përçan qeverinë e Kosovës. Kryetari i Parlamentit Kadri Veseli kërkoi pezullimin 120 ditor të taksës, por Haradinaj e kundërshtoi me forcë një mundësi të tillë. Spidermani francez befason sërish. Këtë herë ai ka vendosur të ngjitet në kullën 47 kate në Filipine. Videot bëhen virale në internet. Agim Zeka transferohet tek Fortuna Sidart. 21 vjeçari ish lojtari Skënderbeut prezantohet tek ekipi i ri pasi firmosi për 1 vit e gjysmë. Të nderuar shikues të ekranit ton, si rëndom edhe këtë ditar do ta nisim me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti. Prokurori Bujar Sheshi, antari i Këshillit të Lartë të Prokurorisë, ka paditur autoritetin e dosjeve. Kjo padi vjen pasi një ditë ky autoritet deklaroi se Sheshi ishte ish bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit në kohën e diktaturës. Duke hedhur poshtë akuzat, prokurori Sheshi padit autoritetin e dosjeve për falsifikim të dokumentave dhe shpërdorim detyre. Bazuar në dokumentat e autoritetit, demokratët e akuzojnë Sheshin se ka qenë bashkëpunëtor i shërbimit informativ gjatë kohës së diktaturës. Por për Sheshin këto akuza janë sajesa dhe kanë si qëllim të godasin Këshillin e Lartë të Prokurorisë dhe vetë reformën në drejtësi. Sipas Sheshit, të dyja konkluzionet e parashtruara nga autoriteti i dosjeve janë të rreme dhe në kundërshtim të hapur me faktet e parashtruara. Ndërkohë, Prokuroria e Përgjithshme tashmë ka nisur hetimet për rastin e Sheshit dhe vonesat nga autoriteti i dosjeve në verifikimin e dokumentacionit për Leshin dhe Komisionit e Monitorimit të Institucioneve të Drejtësisë kanë kërkuar një veprim edhe nga Këshilli i Lartë i Prokurorisë. Edhe Genta Sula ka reaguar pas vendimit të prokurorit Bujar Sheshi për ta kallëzuar penalisht. Kryetaria e autoritetit të dosjeve thotë se është e hapur për çdo hetim, ndërsa shprehet e bindur se verifikimi për dosjen Sheshi është i saktë dhe i dokumentuar mirë. Autoriteti si organ kolegjal bashkë me sekretariatin ka bërë procedurat e veta, është shprehur në vendim, është një institucion informimi, të gjitha janë aty, shtërues. Personi ka drejt në ankimimit, jemi të hapur për hetime. Një gjë është e sigurt, që neve kemi ligjin shenjtë, kemi dhe dhimbjet e këtyre njerëzve, cilat dhe këto janë shenjta. Kështu që puna jonë do bëhet. Një pyetje konkrete, pse i është drejtuar në fakt prokuroria autoritetit kur në dosjen e personelit ata e dinë shumë mirë se zoti Sheshi është një hetues? Do të pyesni prokurorin për këtë. Zoti Sheshi pretendon se ka prapavi të qëllimshme mbas vonesës dhe përmbajtjes së dokumentit. A ekziston një përdorim i tillë i autoritetit? Me lejonit ju them një gjë, autoriteti në 2 vjet ekzistencë ka verifikuar të paktën 1500 figura, të cilat janë të gjithë zyrtar shumë të lartë, natyrisht, ashtu siç ka ligji. Për shembull, për organet e larta të drejtësisë kemi verifikuar rreth 550 figura dhe prej tyre 4 janë gjetur me probleme në dokumentat e sigurimit. Nga 1500 figurat, rreth 30 janë gjetur me probleme. Në asnjë rast nuk ka agjend politike kene, nuk ka asnjë agjend, asnjë koordinim, asnjë gjë fare, absolutisht kene është vetëm ligji, procesi. Ministrja për marrëdhëniet me Parlamentin dhe zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali është në këto momente nga ambientet e kryeministrisë në një komunikim me mediat. E ndjekim. Ajo që ka mbetur nga protesta është një karikaturë e protestës, me angazhimin e drejt për drejt të Partisë Demokratike, LSI-s dhe vetë Sali Berishës.
i cili është i angazhuar me gjithsej së bashku me disa segmente brenda universitetit të vogla, ama të ushqyera ndër vite me tituj të pamerituar dhe patjetër me punësim të paturpshëm, pikërisht aty ku ata kanë rrjetet e tyre të njohura nepotike, militante dhe klanore. Kjo është një shfaqje ekstreme e brutalitetit të një opozite e cila nuk ka asnjë vizion, nuk ka asnjë ide dhe s'po ka as leadership dhe është gati të bëj mish për top këdo për të shfryrë dëshpërimin e vet të pangushëllueshëm. Për fat mirë, pjesa më e madhe e fakulteteve dhe universiteteve janë çliruar nga kthetrat e këtyre grupeve kur përzihen student dhe jo student që kanë marrë peng hapësirat. Kjo është kthyer në plag sidomos në fakultetin e drejtësisë, dhe është kthyer edhe në një konflikt fizik. Ne i shprehim të gjithë solidaritetin ton prindërve dhe studentëve që duan mësim dhe janë në dyert e këtyre fakulteteve për ditë dhe i bëjmë thirrje rektorit për t'u përgjigjur studentëve ose nëse ka zgjidhje tjetër, le ta bëj publike. Arsyeja pse dal sot është shqetësimi për pengmarrjen e fakultetit drejtësisë dhe ndonjë fakulteti tjetër dhe për të theksuar që autonomia universitare që i jep ligji parashikon jo vetëm liri, por edhe përgjegjësi dhe detyra të cilat ata duhet t'i ushtrojnë deri në fund. Faleminderit. Protesta e studentëve dhe situata në universitetet shqiptare aktualisht ka qenë në fokus të fjalës së zonjës Piropali, e cila tha edhe një herë se protesta studentore tashmë është shuar dhe po mbahet peng nga opozita, kryesisht nga Partia Demokratike. Ne rikthehemi të tjera informacioneve. Prokurori antimafjas italiane Federico Cafiero De Raho deklaroi se kriminaliteti shqiptar është specializuar në trafikun e drogës dhe ka bashkëpunim të ngushtë mes Adriatikut me atë italian. La criminalità organizzata albanese, infatti, come è noto, è specializzata nel traffico. Krimi i organizuar shqiptar është i njohur për trafikimin e lëndëve narkotike. Kjo konfirmohet padyshim dhe nga hetimet të shumta të cilat zhvillohen jo vetëm në Itali, por edhe në vende të tjera të Bashkimit Evropian. Mjafton të mendoni se thuajse të gjitha njësitë antimafia në Itali kanë hetime të cilat vjojnë për trafikun e lëndëve narkotike, ku të përfshirë janë edhe shqiptarët. Trafiku i narkotikëve, i cili është mjaft i përhapur, u mundëson organizatave kriminale të ardhurat të shumta, një pjesë të cilave riinvestohet tek lëndët narkotike, ndërsa pjesa tjetër e cila është edhe më e madhe në pastrim parash. Shkodra është ndalesa e dytë e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha në funksion të protestës opozitare të 16 shkurtit. Fillimisht kryedemokrati u takua me tregtar në Shkodër, të cilët u ankuan për rritjen e taksave dhe numrin shumë të ulët të shitjeve, që sipas tyre po i çon në prag të falimentit. Kryedemokrati Basha i ftoi ata që të dalin në protestën e 16 shkurtit për të ndalur qeverinë e cila nuk po mendon për qytetarët, por për afera korruptive. Jo sot, po kemi ditë punojmë shumë pak. Na kanë ikë fëmijët drogaqishtë në rrimi të vetëm. Ta na martino myt. Me 16 ju ftoj të jemi të gjithë bashkë në Tiranë, të japim fund kësaj. 16 e kur bashkë. Me 16 gjithë bashkë. Jam në mënyrë demokratike, pa me 16 e keni dorë ju. Me të marrë molli hera por, me të marrë molli i fije Kallablëk me boj ka rrugë gjanë. Hera por. Anullimi koncesioneve dhe rritja pensioneve. Kjo është një nga politika tona. Me atë fitim, normë fitimi që kena, përbes është 5 vetë ka nikë për i familjes teme, mërëndaj të në 2 vjetëm ka nikë e shtetit. Shiko, para se të kemi një qeverisje që të vime vërtet nga vota juj, duhet të ndalim të keqen. Detyra parë është ndalim të keqen. Prandaj uftoj të gjithë me datë 16 të jemi në Tiranë. Ne jemi rikthyer drejt për drejt në studion e Ditarit me të ftuarin e orës 13. Është bashkuar me në studio tashmë deputeti i Partisë Demokratike, zoti Tritan Shehu. Mirëdita, mirë se erdhët. Mirëdita juve. Tashmë ture takimet për protestën ka nisur. Protesta nis në 4 në rrethe dhe një stim protestash e cila kulmon në 16 në kryeqytet. Zoti Shehu, pse duhet ju bashkohen shqiptarët në këtë stim të re protestash? Së pari njerë, kjo nuk është thjesht një stim protestash, kjo është një stim aksioni politik zinxhir
që kulmon me protestat dhe që padyshim ka për qëllim të ndalë nga qeverisje të papërgjeshme, arbitrare, arrogante, e cila vetëse po penalizon qytetarët shqiptar në të gjitha elementet që lidhen me jetën e tyre, në varfërinë, në papunësinë, në arbitraritetin ndaj të drejtave themeltare të njeriut, përfshi dhe të drejtat e pronës, ndaj shërbimeve të ndryshme që qytetarët duhet marrin, shërbimi shëndetësor, shërbimi arsimor, ndaj mbrojtjes që duhet të kenë qytetarët kundër ndaj kriminalitetit, për korrupsionin e lartë që ka ky vend dhe që ndjehet rresh qartësisht në lëkurën e çdo qytetari, apo padyshim pastaj edhe më tej për veprimet që bien ndesh me kushtetutën që kjo qeveri ka ndërmarrë dhe me dinjitetin e vendit tërësi, qoftë në planin brendshëm, qoftë në planin ndërkombëtar. Pra, arsyet do thoya janë kaq të shumta për të protestuar dhe për të bërë pjesë e këtij aksioni të madh politik, e cila do sjelli ndryshimet e vendit nëpërmjet votës së lirë, sa unë nuk besoj dhe nuk mendoj që mund të jesh qoftë një qytetar, përfshi dhe ata që janë simpatizantë të Partisë Socialiste, përveç ata që janë përfshirë pastaj direkt në këtë vepër tragjike që po pëson Shqipëria, që nuk kanë arsye të protestojnë, të ngrënë zërin, të kërkojnë të drejtat e tyre, të bëjnë pjesë e këtij aksioni politik. Zoti Shehu, pa diskutim që realitetin e ka provuar që ka shumë arsye për protestuar shqiptarët sot. Megjithatë, ndonjëherë opinioni publik duket i ngopur me gjithë klasën politike. Ju keni nisur aksionin në terren, deputetët e Partisë Demokratike dhe gjithë opozitës si asnjëherë tjetër. Ju së fundmi ishit dhe në Gjirokastër, nëse nuk gaboj, keni pasur kontakt drejt për drejt me qytetarët. Cili është feedbacku që keni në kontakt me ta? Mbështetje? Unë isha në Gjirokastër, isha në të gjitha degët e Partisë Demokratike të qarkut të Gjirokastrës, Përmet, Kërcyr, Memaliej, Tepelen, Gjirokastër, pikërisht për të dialoguar për këtë gjë. Dhe pikërisht për të arritur për të që neve në këtë moment përgatitje që po bëjmë dhe lëvizje që po bëjmë, të arrijmë jo thjesht të sensibilizojmë qytetarët për të kuptuar problemin, por për të dalë nga guacka e pasivizmit, nga guacka e letargjisë, ku këto të qija të mëdha që kanë mbi kokë, shpeshherë detyrojnë të ndryhen brenda tyre dhe mos jenë aktiv ashtu si duhet të jenë për kërkuar të drejta. Dhe ky është janë pasiv sepse janë të lodhur. Jo, janë, shtypja, represioni, terrori, varfëria, hallet e mëdha, na njerë të bëjnë të strukesh dhe të mbyllesh në një guackën tënde. Dhe problemet e detyra jone pikërisht e një politike aktive, të hapur dhe paraqitëse të një programi për të ardhmen, është pikërisht kjo, që ne së bashku me qytetarët të çajmë guackën, të marrim pjesë të gjithë dhe të bëjmë që Shqipëria të futet në rrugën e ndryshimit. Dhe ky është një problem i madh i cili realisht ekziston në vendin tonë, por ekziston do thoya në të gjithë vendet ku ka një represion të madh, qoftë të shtetit, qoftë të krimit, korrupsionit që është i lidhur me shtetin si është në Shqipëri. Zoti Shehu, objektivat e paracaktuar, le ta themi, në krye të nisjes së kësaj stine protestash janë pa diskutim një qeveri tranzitore edhe zgjedhje të parakohshme në vend. A besoni se me protesta dhe me këtë bojkot të pjesshëm do të arrihet realisht në këto rezultate? E para, unë nuk ka ndonjë bojkot. Ka një pjesëmarrje të kushtëzuar të parlamentit. Ashtu e keni quajtur. Dhe është i ndryshëm nga bojkoti. Së dyti pikërisht në një vend ku fillon të dominohet nga këto fenomene që unë thash, arbitrariteti, prepotenca, arroganta qeverise, korrupsioni, krimi i lidhur me misionet, padyshim ka vetëm një rrugë pastaj për ta çarë të rrethim të hekur që krijohet qytetarëve, demokracisë së tyre dhe jetës tyre. Pjesëmarrja në protesta, lëvizja e gjerë popullore, masive popullore, ashtu si ka ndodhur dhe në Shqipëri në momente të caktuara, ashtu si po ndodhet sot në vende të ndryshme të botës, pikërisht për të çarë këto regjime të cilat lidhen me drogën, lidhen me arbitraritetin, lidhen me autokracinë, lidhe edhe të gjitha të bashkë shojnë pasaj në varfërimin e thellë të njerëzve dhe në atë që njerëzve dhe qëllimi kjo është, kush është qëllimi? Qëllimi është i këtyre regjimeve të tilla që t'i bëjnë njerëzit pasiv. Sepse njeriu duke menduar për bukën e gojës të përditshme, haron pasaj të drejtat më të mëdha të rëndësishme. Dhe kërkohet në të mënyrë që njeriu të mbyllet një guackë dhe kjo guackë duhet çarë. Edhe një palë tjetër duket sikur përfiton në këtë situatë. Kush pala tjetër? Një palë tjetër e cila përfiton nga pasiviteti i popullit. Përfitojnë gjithmonë nga pasiviteti i popullit. Përfitojnë ata që e nxisin pasivitetin e popullit dhe ata që ndërtojnë të gjithë veprimtarit e tyre mbi një strategji të tillë shtypse, represioni, varfërie, papunësie,
që ose ta bërë njerëzin pasiv, ose detyrojnë pastaj të marrin rrugën e eksodeve, rrugën e azileve dhe të braktisin vendin, sepse në fundit ata jetojnë me teorinë e Satpash Totanit, që mjafton të sundojnë në një vend në një hapësirë të vogël me një numër të vogël, por mjafton që të sundojnë. Zoti Shehu, ju më thatë se targeti kësaj proteste nuk është vetëm elektorati demokrat dhe mbështetësit e Partisë Demokratike dhe opozitës, por gjithë shqiptarët. Absolutisht, nuk mund të jetë vetëm elektorati i demokrat. Elektorati demokrat padyshim i prin. Pikërisht, do doja të zbarnit pak më shumë nga agenda këtyre protestave, por ata që po na ndjekën dhe ndoshta do t'ju bashkohen në datë 4 ose 16. Elektorati është padyshim ai që i prin, është si themi strumullari, por ama problemet që ka mbi kurizë elektorati demokrat i kanë tërsi pak a shumë i gjithë qytetarë shqiptarë. Thash, përveç atyre që janë brenda të lidhur me këtë regjim i cili ka krijuar këto probleme. Prandaj, mesazhi jonë i drejtohet të gjithëve. I drejtohet të gjithëve sepse prandaj, duke tentuar të jemi neutral nga ky ekran për gjithë shqiptarët që na ndjekin, a kemi një agjendë të mirëpërcaktuar të kësaj proteste? Dhe çfarë duhet dinë qytetarët në këtë moment? Unë nuk mund të jem neutral, se unë jam i përfshirë politikisht. Në thirrjen tuaj besoj mund të jeni derisa nuk i drejtoheni vetëm elektoratit tuaj. Por jo, duhet të jem shumë i sinqert dhe shumë i ndershëm, shumë transparent. Por ama realisht unë i drejtohem të gjithëve sepse të gjithë do përfitojnë dhe të gjithë do të jenë më mirë nesër me ndryshimet politike që do ketë Shqipëria. Agenda është padyshim kjo tur i madh sensibilizimi që po bën që kryetari i Partisë Basha, i cili dje ishte në Kavaj, sot është në Shkodër, mbazite do diku tjetër, nesër do diku tjetër, pikërisht për të marrë kontakte me njerëzit dhe për të sensibilizuar njerëzit për të paraqitur mendimet e tij apo dhe për të thithur mendimet e opinionit për ndërtimin e aksionit politik. Po kështu, pra, a mund ta themi që ky aksion do ndërtohet duke bashkëpunuar edhe me qytetarët, duke marrë dhe opinionet e drejtë për drejtë? Ky aksion ka filluar të ndërtohet, ka marrë një konfiguracion, po padyshim kolaudohet më tepër, përmirësohet më tepër, pasurohet më tepër, mundet korrigjohet në kontaktet me qytetarët. Unë jam deputet, kam qenë në qarkun tim, kolegët e mi të tjerë kanë qenë në për zonat e tyre elektorale, me qytetarët që kanë votuar për ne, por shumë mund të them që në datën 9 shkurt, në datën 9 shkurt organizohet një protestë e madhe në Gjirokastër, në qarkun e Gjirokastrës, me pjesëmarrjen e të gjithë qytetarëve të qarkut të Gjirokastrës në paraprirje të protestës së 16 shkurtit, e cila organizohet në Tiranë. Pra janë një sër hallkash dhe epikash që po bashkohen dhe po krijojnë për ndërtuar të protestë. Unë sot për shembull ngrita thellësisht problemin e kriminalitetit të madh në qarkun e Gjirokastrës, në Tepelen me Malijej, ngrita rrezikun e madh të një fushate të re që po përgatitet atje për ta kanabizuar, për ta mbushur përsëri me kanabis atë rajon. Rreziku kriminal ndoshta nuk është i përqendruar vetëm në Tepelen dhe Gjirokastër. Padyshim, rreziku kriminal në territorit më gjerë se kaq. Shiko, rreziku kriminal është kudo. Unë u koncentrohem padyshim në zonën që jam më i lidhur dhe e them që kjo është e lidhur me kriminalizimin e emisioneve, me kriminalizimin i cili mori dimensione galopante nga kanabizimi i aty zone, e cila u bë nga ata menaxherë që sot janë përsëri në kryet e pushtetit lokal, janë përsëri në kryet e emisioneve që duhet ta luftonin atë fenomen, ose kanë shkuar diku tjetër në një qark tjetër. Ndërkohë, nga Partia Demokratike, ditët e fundit ka pasur edhe akuza se njerëz nga shërbimi informativ i shtetit në kohën e diktaturës sot janë të përfshirë në sistemin e ri të drejtësisë, por edhe në shish. Po nuk është gjë e re kjo. Kjo është gjë që dihet, ka kohë që kjo. Shiko, kjo mund të jetë re për opinionin publik, të cilët sot njihen me emra konkret. Këta zotërinj që kanë ardhur në pushtet tashmë, kanë dhe rrënjtë e tyre të vjetra. Dhe rrënjtë e tyre të vjetra i lidhin me nomenklaturën e diktaturës, me emrat e mëdhaja të familjeve të mëdhaja të thonjza të hershme që ishin pjesë e nomenklaturës së lartë, i lidhin me sigurimin e shtetit. Dhe kjo pasqyrohet kudo. Kjo pasqyrohet si në përbërjen e parlamentit, si në përbërjen e forcave politike që janë të lidhura me atë regjim, si në njerëzit që nxjerrin. Pra, ky është një fenomen realisht i cili është mjaft qetësues dhe bashkëngjitur kësaj i shtohet bashkëjetesa, lidhja e ngushtë, e fortë dhe dominimi i misioneve nga organizmat kriminale, të cilat krijojnë në këtë mënyrë një amalgam komunist o kriminal jashtëzakonisht rrezikshëm për të ardhmen e vendit dhe për qytetarët shqiptar. Kur flasim për sistemin e drejtësisë, kishte një lloj shpresë tek filtrat e vettingut. Megjithatë, tashmë duket si një standard i dyfish, sikur filtrat nuk e kanë bërë punën me eficiencë. Unë e kam shprehur dhe atëherë. Kam pas dyshimet e mia dhe nuk kam pas një shpresë kaq të madhe, them drejtën. Sepse mënyra si nisi, mënyra si u impostua, mënyra si u bë
nuk parashikonte gjëra shumë të mira apo gjëra të mira. Ne mos harrojmë se sot Shqipëria është i vetmi vend në botë që nuk ka gjykatë kushtetuese, është i vetmi vend në botë që nuk ka gjykatë të lartë. Dhe si mund të flasim për sistem drejtësie? Si mund të flasim për demokracinë në një vend që nuk ka gjykatë kushtetuese në gjykatë të lartë? Por kush është këtu? Gjykatësi suprem? Kur thoni ju kështu, imagjinoni si mendojnë qytetarët në këtë moment. Ne do të shkëputemi për pak publicitet dhe do të kthehemi sërish në studio për diskutuar edhe për aktualitetin në Kosovë. Publicitet dhe jemi sërish me zotin Sheu. Do të kemi për pak momente në fokus zhvillimet e orëve të fundit nga Kosova. Taksa ndaj importeve serbe po përçana dhe qeverinë në Kosovë. Kryetari i Parlamentit Kadri Veseli ka kërkuar pezullimin 120 ditor të taksës, por Haradinaj e kundërshtoi me forcë një mundësi të tillë. Shohim pak nga kjo përplasje. Taksa 100% kundër Serbisë trazon koalicionin qeverisës në Kosovë. Ekzekutivi i kryeministrit Ramush Haradinaj kundërshton me forcë kërkesën e kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës, një herësh dhe kryetari i Kuvendit Kadri Veseli, për pezullimin prej 120 ditësh të tarifës së vendosur ndaj importimit të mallrave nga Serbia dhe Bosnja e Hercegovina. Shefi i kabinetit qeveritar Avni Arifi, duke folur për gazetën Ekspres, tha se Serbia nuk ka bërë asgjë për të përmbushur kërkesat e Prishtinës. Taksa nuk hiqet. Asnjë arsye për të cilën është vendosur taksa nuk është larguar. Të gjitha janë aty, madje edhe më të ashpra se më herët. Gjithashtu edhe nisma për Kosovën ka dalë në mbështetje të versionit të kryeministrit Haradinaj se taksa nuk do të hiqet. Propozimi i Veselit erdhi pas një takimi që zhvilloi me ambasadorin amerikan në Kosovë Filip Kosnet. Kryeparlamentari pretendon që brenda këtyre 120 ditëve Serbia duhet të plotësoj kushtet e vendosura nga qeveria e Kosovës. Ky qëndrim bie në kundërshtim me deklaratat e bëra pak ditë më parë në A2 CNN se taksa hiqet vetëm me njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Serbia. Që jo domosdoshmërisht lidhet me hiqjen e taksës. Intensive kanë qenë replikat në Kosovë. Kryeministri Ramush Haradinaj ju ka dërguar një letër ambasadorëve të Kuintit duke rreshtuar kushtet të cilat duhet të plotësohen në mënyrë që qeveria e Kosovës të arrijë ta pezullojë taksën 100% ndaj Serbisë. Ai thotë se taksa do të hiqet nëse SBA-t dhe Bashkimi Evropian do të mbështesin një konferencë ndërkombëtare për një marrëveshje gjithëpërfshirëse dhe ligjërisht të detyrueshme mes Kosovës dhe Serbisë. SBA dhe BE duhet të japin zotime publike dhe të garantojnë që në konferencë nuk do të diskutohet çështja e kufive dhe një kompetencave ekzekutive për Asociacionin e Komunave Serbe, që ne e njohim si zajednica. Bashkimi Evropian gjithashtu duhet të angazhohet për liberalizimin e vizave edhe për vënien në jetë të marrëveshjes për energjinë, ka shkruar në letrën e tij të fundit për diplomacinë zoti Haradinaj. Zoti Tritan, besoj se e ndoqët materialin që vjen nga Kosova. Përplasje edhe brenda qeverisë së Kosovës tashmë për taksën 100%. Shiko, unë do të invitoja të bëj një prononcim të qartë për të çështje. Pse? Së pari sepse Kosova ka politikanë e saj, ka parlamentin e saj, ka qeverinë e saj, dhe nuk kemi ne që të japim mend për çështje të tilla të politikës së brendshme të tyre. Ata gjykojnë vetë. Por në parim kam këtë gjë për të thënë. Unë mendoj që politika kosovare duhet të ndërmarrë veprimet e saj gjithmonë në koordinim të plot me Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe me vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Kjo duhet të jetë një linjë e pandërprerë, e qartë e politikës kosovare, e politikës shqiptare, e shqiptarëve kudo ku janë, sepse realisht aleat më të madh se Shtetet e Bashkuara të Amerikës ne nuk kemi dhe aleat më të mëdhenj se vendet kryesore të Bashkimit Evropian ne nuk kemi, fundit ajo shtëpia jonë ku ne aspirojmë të shkojnë. SBA-t janë për pezullimin dhe një marrëveshje me Serbinë. Unë nuk e di janë detajet e tyre, por në tërësi është kjo. Ai është një problem që duhet ta ndjekin kolegët kosovar me vëmendje, me dinjitet, me qartësi, por gjithmonë duke qenë të sinkronizuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me vendet kryesore të Bashkimit Evropian. Ky është mendimi im dhe ajo që mund të them sot. Unë kam edhe një kuriozitet fundit. Ishit pak ditë më parë në Paris dhe keni pasur një takim të nivelit lartë edhe në Parlamentin francez. U diskutua për sigurinë e territorit Ballkanit ku përfshihet dhe rajoni dhe Kosova pa diskutim. Edhe në Ministrinë e Jashtme franceze, përveç Asamblesë Kombëtare që është Parlamenti francez, padyshim u diskutua dhe unë aty paraqita opsionet tona, mendimet tona. Ato që Shqipëria ka qenë një vend lider kryesor për stabilitetin e rajonit, por që fatkeqësisht nga aventurizmi politik i kësaj qeverisje të majtë Shqipëri, ne nuk e kemi këtë pozicion dhe ky pozicion i ka kaluar në pa drejt Serbisë.
Nga ana tjetër padyshim aty u diskutua edhe për opsionet e të ardhmes së rajonit, ku unë paraqita atë idenë tonë, mendimin e qartë që stabiliteti i rajonit duhet garantuar mbi ruajtjen e tërësisë territoriale të vendit. Çdo tentativë, çdo tendencë, çdo projekt për të ndryshuar kufit dhe për të kthyer përshkuar përsëri të shteteve etnike hap një kunti Pandore e cila nuk dihet ku na çon. Ne kemi një rrugë vetëm, është vlerësimin e kufive hapasapit drejt procesit të integrimit evropian dhe zërimin e kufive ku ne të gjithë të jemi antarë të Bashkimit Zoti Shehu, dhe cili ishte feedbacku francez për këtë temë? Nuk kam asnjë koment për të. Unë thash atë që unë paraqita. Ju falenderoj shumë që ishit sot këtu. Faleminderit. Ne rikthehemi me të tjera informacione duke mbetur tek ekonomia. Komisioni i Ekonomisë ka rrëzuar me votat e mazhorancës dekretin e presidentit Meta për emërimin e Bari Shaqirit në krye të kontrollit të lartë të shtetit. Ashtu si për propozimin e parë të Metës, arsyeja ku deputetët socialistë u mbështetën për kthimin e kandidaturës është mungesa e eksperiencës në fushën e auditimit. Dekretit të presidentit. Kush është kundër dekretit të presidentit? Mazhoranca rrëzoi kandidaturën e dytë të presidentit Meta për kreun e kontrollit të lartë të shtetit. Ish kreu i Shërbimit Informativ Shtetëror, Bari Shaqiri, vlerësoi eksperiencën e tij si të përshtatshme për emërimin në krye të KLSH-s, por për socialistët eksperjenca në fushën e auditimit është një kriter ligjor i pazëvendësueshëm. Detyrën e kreut të kontrollit të lartë të shtetit, për të cilën unë jam propozuar për të zgjedhur, e konsideroj si përgjegjësi shumë të madhe që përputhet plotësisht me profesionalizmin tim dhe me ambicien për të vazhduar kontributin në drejtim të përmirësimit të mëtejshëm edhe të këtij institucioni në dobi të vendit. Eksperienca e posaçme në legjislacionin financiar dhe auditimin financiar është e domosdoshme dhe e pazëvendësueshme nga eksperiencat e tjera. Për këtë arsye, për arsye të specifikës dhe unicitetit të funksioneve që kryen kontrolli i lartë i shtetit. Të gjitha eksperiencat e mëparshme të zotit Shaqiri janë larg specifikës së çështjeve financiare në përgjithësi dhe auditimit në veçantë. Pas rekomandimit për rrëzim nga Komisioni i Ekonomisë, kandidatura e Shaqirit pritet të votohet kundër edhe në kuvend. Ndërkohë, pas përfundimit të mandatit të ish kryetarit Bujar Leskaj, detyra i është deleguar nënkryetares Lindita Milo. Në raportin e ri mbi shkallën e korrupsionit në botë, Shqipëria shënon rënje krahasuar me një vit më parë. Organizata Transparency International vlerëson se ngërçi politik bllokoi disa reforma antikorrupsion në vend. Shqipëria shënon rënje në luftën kundër korrupsionit. Raporti i ri organizatës Transparency International për indeksin e perceptimit të korrupsionit në botë e ka radhitur Shqipërinë në vendin e 99, ndryshe nga një vit më parë kur e nditej e 91-ta. Raporti që përfshin 180 vende të botës përdor një shkallë nga 0 deri në 100 pikë, ku 0 tregon shkallën më të lartë të korrupsionit. Shqipëria ka 36 pikë, më pak se vendet e tjera të rajonit, Kosova, Maqedonia, Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina. Në raport thuhet se vendi ynë ka shënuar përmirësim gjatë 5 viteve të fundit, megjithatë ai ka një rënje prej 2 pikësh në krahasim me vitin e kaluar. Kjo mund të jetë për shkak të një ngërçi politik që bllokoi disa reforma antikorrupsion të ecin përpara. Me një proces të ri të vettingut dhe kuadrin institucional kundër korrupsionit pothuajse të plot, mbetet për të parë nëse Shqipëria do të përmirësojë rezultatin e saj në të ardhmen. Kosova renditet në vend të 93, ndërsa një vit më parë ishte në të 85-tin. Mungesa e transparencës, institucionet dhe sundimi i dobët e ligjit janë sipas raportit disa prej sfidave kryesore në Kosovë. Danimarka dhe Zelanda e Re kryesojnë listën e Transparency International si vendet me shkallën më të ulët të korrupsionit, ndërsa Somalia, Sudani Jugor dhe Siria janë të fundit. Por si ka ndryshuar perceptimi i korrupsionit tek shqiptarët vit pas viti? Të dhënat e Transparency International tregojnë se lufta e qeverive ndaj këtij fenomeni ka dhënë shumë pak efekt. Shqipëria ka bërë pak progres në luftën ndaj korrupsionit vitet e fundit. Bazuar në të dhënat e Transparency International për vendin tonë për gjatë viteve, mund të dallohet tesoria e korrupsionit në sytë e publikut. Ndërmjet vitit 2005 dhe 2009, kur qeveria Nano i la vendin qeverisë Berisha, regjistrohet edhe forcimi më i madh i këtij indikatori me rreth 8 pikë. Me shtimin e partnerit LSI në koalicionin qeverisës, ky tregues ralet për të rritur sërish më pas me 7 pikë për gjatë qeverisjes Rama Meta. Ndërkohë që prej marrjes së timonit i vetëm në krye të qeverisë nga Rama, korrupsioni ndihet më i theksuar nga qytetarët, siç duket edhe nga grafiku.
Aktualisht Shqipëria ka një nivel korrupsioni të barabartë me vende si Bahreini, Kolumbia, Filipinet, Tanzania dhe Tajlanda, duke u renditur të fundit në Europë. Më shqetësuesja është fakti se ndërmjet 10 viteve dhe qeverisjes së 3 partive të ndryshme, Shqipëria ka bërë vetëm 4 pikë progres në këtë indeks, nga ky stagnacion vuajnë edhe vendet e tjera të rajonit, duke bërë që Ballkani të ngjyros me të kuqe Europën. Ndërsa Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë që të mbështesë Bankën e Shqipërisë në nismën e deeuroizimit. Në raportin për Shqipërinë, Fondi Monetar kërkon marrjen e masave që të nxitet përdorimi i monedhës vendase në tregun e pasurive të patundshme, akomodimin në hotele apo për tregtimin e energjisë elektrike. Fondi ka ripërsëritur apelin për kujdes me partneritetin publik-privat. Fondi Monetar Ndërkombëtar i kërkon qeverisë shqiptare që të marrë masa për të ulur përdorimin e euros në ekonomi, teksa ka mbështetur nismën e Bankës së Shqipërisë për deeuroizimin. FMN ka dalë me një kërkesë të qartë për ekzekutivin. Në raportin për Shqipërinë theksohet që ndërkohë që deeuroizimi mund të mbështetet nga masat administrative të qeverisë për të nxitur përdorimin e monedhës vendase, për vendosjen e çmimeve dhe pagesën e mallrave të patregtueshëm, ku përfshihen pasuritë e patundshme, elektriciteti, akomodimi në hotele e të tjerë. Në raportin për Shqipërinë, FMN ka ripërsëritur apelin për kujdes dhe partneritetit publik-privat, duke nënvizuar riskjet që ato kanë për buxhetin e shtetit. Fondi Monetar nënvizon se angazhimi i projekteve infrastrukturore përmes PPP-ve ka rezultuar në rritje të detyrimeve potenciale, ndërkohë që kontratat janë të hartuara dobët dhe mund të pengojnë eficiencën e investimeve publike. Qendra për të drejtat në punë ka hartuar një studim i cili synon përmirësimin e mbrojtjes sociale për kategorinë e pensionistëve, të vetë punësuarve dhe punonjësve familjar. Studimi ka dalë me 3 propozime përfundimtare për qeverinë, Institutin e Sigurimeve Shoqërore dhe Kujdesin Shëndetësor, si dhe administratën tatimore. Kërkesa kryesore është përjashtimi i kontributeve të detyrueshme për pensionistët e punësuar. Në bazë të ligjit, ata nuk marrin asnjë përfitim për kontributet e detyrueshme që paguajnë përtej viteve të detyrueshme të kontributit. Aktualisht nuk përfitojnë rilogaritje pensioni për kontributet shtesë pas daljes së tyre në pension. Propozimi i tretë lidhet me bazën e llogaritjes së kontributit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor të tyre. Huawei rrezikon të minojë përpjekjet e Washingtonit, por edhe Pekinit për t'i dhënë fund të luftës tregtare mes vendeve. Shtetet e Bashkuara ngritën akuza kriminale ndaj gigantit të teknologjisë me pretendimin se ka penguar drejtësinë e ka vjedhur informacione nga konkurrenca. Kina mohon kategorikisht akuzat. Shtetet e Bashkuara ngritën akuza kriminale kundër Huaweit, duke përshkallëzuar luftën ndaj gigantit kines të teknologjisë dhe me shumë gjaz duke ndërlikuar përpjekjet e Washingtonit dhe Pekinit për t'i dhënë fund luftës tregtare. Departamenti i Drejtësisë zbuloi të hënën se kompania akuzoi ndër të tjera për pengim të drejtësisë dhe vjedhje teknologjike. Sipas padis, në vitin 2012, Huawei nisi përpjekjet për të vjedhur informacione lidhur me një robot që T-Mobile përdorte për të testuar telefonët celular. Sipas prokurorëve amerikan, Huawei kishte premtuar bonuse punonjësve që mblidhin informacione konfidenciale nga konkurrenca, por Kina nxitoi të mohonte akuzat duke kërkuar rrëzimin e menjëhershëm të tyre. Ne i kërkojmë Shteteve të Bashkuara të ndalin menjëherë presionin ndaj kompanive kineze, përfshirë Huawei, e t'i trajtojnë ato në mënyrë objektive. Edhe giganti i teknologjisë nuk i pranoi akuzat, përfshirë ato kundër shefit financiar Meng Wanzhou, i arrestuar muajin e kaluar në Kanada. Parlamenti britanik nis pas mesditës diskutimet për hapat e ardhshëm që qeveria e Theresa May do të ndjek për shkëputjen e vendit nga Bashkimi Evropian. Votimi pritet të mbahet në orën 19 me orën lokale, por do të paraprihet nga 7 orë diskutime, edhe pse ende nuk është vendosur se cilat amendamente do të përzgjidhen për tu debatuar. Palët janë të ndara në argumentet e tyre për Brexit, në qoftë se nga Bashkimi Evropian do të dilet me një marrëveshje apo jo. Theresa May ka prezantuar javën e shkuar një plan B me disa ndryshime nga plani i parë në përpjekje për të orientuar drejtimin që do të marrë Brexit deri në datë 29 mars. Do të kalojmë në sport.
Nga Skënderbeu në Francë për të vazhduar në futbollin portugez dhe tashmë në elitën e Holandës. Gjithçka në harkun e 2 viteve. Agim Zeka është transferuar te Fortuna Sittard. Sulmuesi i krahut kaloi me sukses testimet dhe firmosi kontratë për 1 vit e gjysmë. 20 vjeçari transferohet te holandezët në formë huazimi nga Lila dhe u prezantua me ekipin e ri. Aty futbollisti, i cili ka qenë pjesë e të gjitha përfaqësuesve të mosave Shqipërisë, do të provojë dhe të lejë gjurmë dhe ta ndihmojë Fortuna Sittard të qëndrojë mes më të mirëve në Holandë. Vetëm 72 orë pas ndeshjes në Serin A, Milani dhe Napoli do të përballen përsëri, këtë herë në Kupën e Italisë. Nëse takimi i kaluar u mbyll në barazim pa gola, këtë herë do të ketë me patjetër një fitues. Në lojë është kualifikimi në gjysmëfinalet e Kupës. Gjithçka do të vendoset vetëm pas sfidës në San Siro. Ashtu si në ndeshjen e kaluar, Napoli do të jetë sërish pa Elsejt Hysain, por nëse në kampionat mbrojtësi Kuqezi qëndroi në stol, këtë herë ai nuk figuron mes të grumbulluarve. Zyrtarisht arsyeja lidhet me problemet muskulore dhe stafi teknik ka vendosur të mos rrezikojë me gjendjen e yllit shqiptar. Këtë të ejte, Quagliarella do të festoj 36 vjetorin e lindjes, por në rastin e tij mosha është thjesht një numër. Ato që flasin për sulmuesin janë shifrat në Serin A. 11 ndeshje me radhë ku shënon gol, një bomber që Italisë po i mungon në këtë periudhë. Performancat fantastike janë arsyeja pse trajneri i përfaqësuesës Roberto Mancini e ka rikthyer në skuadër. Quagliarella do të jetë i pranishëm në grumbullimin stërvitor për të synuar një vend në kombëtare. Sulmuesi kthehet te Italia për herë të parë prej tetorit 2015, ndërsa ndeshjen e fundit e ka luajtur në nëntor të vitit 2010. Ylli i Paris Saint-Germain, Neymar, do të humbas të 2 ndeshjet në Champions League ndaj Manchester United. Sulmuesi brazilian në fakt rrezikon mbylljen e sezonit pas dëmtimit të marrë në kupë pak ditë më parë, atje ku pesoi një frakturë në një prej kockave të këmbës së djathtë. Periudha e dëmtimit dhe vetë fraktura janë identike si ato të një viti më parë, teksa 26 vjeçari ka pësuar një dëmtim serioz. Neymar nuk luan rreth 2 muaj në shkurt dhe në mars për shkaqe pezullimesh apo dëmtimesh. Tenisti britanik Andy Murray ka kaluar me sukses operacionin e shumë pritur pas problemeve në pjesën e legenit. Lajmin e bëri të ditur vetë 3 herë fituesi i turneve Grand Slam në një postim në Instagram, teksa shfaqet i qeshur dhe nga ku shpreson se ky operacion do t'jap fund të dhimbjeve të cilat e mundojnë prekohesh. Në një tjetër foto ai shfaq një grafi të legenit të tij me pjesën metalike të vendosur gjatë operacionit. Murray ishte pjesë Australian Open, por dëmtimi bëri që britaniku të dorëzohej që në raundin e parë duke lënë të hapur hipotezën e një tërheqje të parakoshme nga karriera e tenisit. Në takimet e radhës në NBA, Golden State u regjistruan fitoren e 11 radhazi. Skuadra kryesuese e konferencës së perëndimit mundi 132-100 Indianan me protagonist Stephen Curry, i cili shënoi 23 pikë vetëm në 2 periodat e para. Ndërkohë, në të dyja konferencat ka patur mjaft surpriza dhe në takime tjera, siç mund të cilësohet edhe fitoria e Boston 112-104 ndaj një prej skuadrave më të mira të lindjes siç është Brooklyn Nets. Spider-Mani francez ka befasuar sërish. Këtë herë ai ka vendosur të ngjitet në kullën 47 kate në Filipine, ndërsa qytetarët nga brenda godinës nxituan ta filmonin dhe ta përshëndesnin. Alpinisti francez Alain Robert, apo siç njihet ndryshe Spider-Mani francez, ka sfiduar sërish veten dhe të tjerët. Këtë herë duke u ngjitur në majën e një prej kullave më të larta në Filipine, në qytetin Makati, në plot 47 kate. Menjëherë punojësit e qendrës, ku ai ishte ngjitur përmes xhamit të jashtëm, kanë nxituar të shpërndajnë në rrjetet sociale video të tij. Valenta Spanjana. 56 vjeçari njihet me novkën Spider-Mani, pasi ngjiti kullën Sears në Chicago në vitin 1999. Hobi i tij nisi që në moshën 11 vjeçare, e prej 45 vitesh, ai ngjitet në çdo kullë të mundshme nëpër botë, duke përfshirë këtu edhe qiell gërvishtëse më të famshme, si Burj Al Khalifa në Dubai, godina më e lartë në botë, kullën Eiffel apo edhe shtëpinë e operës në Sydney.
Të nderuar shikues, në këto minuta informative ju ndoqët. Prokurori antimafias italiane vjen në Shqipëri, Federico Cafiero de Raho, tha se bandat shqiptare të drogës i sjellin fitimet dhe pastrojnë parat në Shqipëri, godisni krimin duke gjurmuar parat është porosia e tij. Bujar Sheshi pa ditë në prokurori autoritetin e dosjeve për shpërdorim detyre dhe falsifikim dokumentacioni. Reagon kreu i institucionit Genta Sula, verifikimi është i saktë. Pas kavajës në Shkodër, kreu i Partisë Demokratike bën thirrje për bashkim në protestën e 16 shkurtit, t'japin fund rënimit ekonomik, deklaroi Lulzim Basha. Taksa ndaj produkteve serbe po përçan dhe qeverinë e Kosovës, kryetari i Parlamentit Veseli kërkoi pezullimin 120 ditor të taksës, por Haradinaj e kundërshtoi me forcë një mundësi të tillë. Spidermani francez befason sërish, këtë herë e ka vendosur të ngjitet në kullën 47 katre në Filipine. Videot bëhen virale në internet. Agim Zeka transferohet tek Fortuna Sittard. 21 vjeçari, ish lojtari i Skënderbeut, prezantohet tek ekipi i ri pasi firmosi për 1 vit e gjysmë. Zonja dhe zotri, kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj të na vizitoni edhe në faqen tonë të internetit adunews.com. Bashkëndajemi këtu.